Muzik, spektakël, lojra, fabula nga mitologjia shqiptare. Të ftuar special do të vinë me energjinë artistëve të rinj të Twinkle Awards 2026, nesër në orën 20 në Lungomare në Vlorë. Nesër më 22 gusht në Pogradez zhvillohet festa e Koranit me gatime tradicionale, performanca muzikore dhe një spektakël ujor që vjen për herë të parë në qytet. Një prej emrave më të njohur të muzikës elektronike, Camel Fat, duoja britanike e DJ-ve dhe producentëve, Dave Whelan dhe Mike Discala, të nominuar për Grammy me hitin Cola, performon për herë të parë në Shqipëri sonte në mbrëmje në Dërmi. Teatri i hapur Mirush Kabashi pranë liçenit artificial mirëpret sonte Taste of Korea, me aktivitete kushtuar kulturës koreane dhe një koncert live K-pop. Programi nis në orën 17, ndërsa koncerti në orën 19. Në Fush Studën Librasht zhvillohet sonte Festivali i Yjeve në kuadër të Parkut Kombëtar Shebenik. Në skenë do të jetë edhe këngëtarja Eneda Tarifa, në një mbrëmje në yje dhe mes natyrës. Në Himar sonte dhe nesër më 21 dhe 22 gusht vazhdon Porto Palermo Festival Outdoor me 2 net muzik prandetit dhe në qiellin e hapur pas mbylljes së edicionit të 6 të festivalit. Festivali Zamna on the Beach sjell sonte dhe nesër më 21 dhe 22 gusht 2 ditë muzikë elektronike në Drimadhes. Në shëtitoren Taulantja në Durrës, taverna e Adriatikut vazhdon edhe sot dhe nesër me produkte lokale, artizanat, shije tradicionale dhe muzik live.